të dielën Asambleja e Partisë Socialiste. Do të jetë vetëm çështje brendshme organizative për zgjedhjet, meqense tashmë motorët elektoral janë rindezur intensivisht apo mund të presim edhe lajme zhvillime risi? Jo, nuk është se ndezur motorët elektoral, është janë ndezur motorët organizativ, por nuk është se jemi në fazën e po themi angazhime elektorale. Ka një Partia Socialiste është detyruar për shkak edhe të situatës që është politika sot aktualisht, pra fakti që kemi këtë opozitë që kemi, por edhe fakti që jemi 11 vjet në pushtet, është detyruar që të bëj gjatë gjithë kohës ushtrime për të mbajtur trupin në nivelin e duhur për përballuar sfidat e rradhës. Edhe për rëdhoj, ne kemi tashmë traditë që ne fillim shumë më shpejt çështjet organizative. Unë besoj që Asambleja Kombëtare do jetë në këtë fokus, pra do ketë këtë fokus, besoj. Për zgjedhjet 2025 apo 2029? Jo, kësaj rradhe nuk është se kemi një palë zgjedhje. Se 2025 nuk e konsideron një diskutim, zotë Dervish? Nuk është se kemi një palë zgjedhje në fokus, po kemi organizimin e trupit partisë në fokus. Pastaj që t'i shërbej çdo palë zgjedhje. Asambleja kësaj rradhe mendoj që do ketë këtë fokus, por nuk përjashtohen pa tjetër edhe mesazhe politike nga kryeministri i vendit, por unë nuk kam informacion që ka ndonjë zhvillim nëse e kishit për në i zhvillim qeveritar apo në ndryshim. Për çfarë do lloj zhvillimi apo ndryshimi, sepse janë të pritshme nga Partia Socialiste, ndodh që të ketë edhe befasi. Për shembull, a mendoni që do të duhet kishte një konstituim? Po të kisha unë informacion, do thotë që nuk është befasi. Tani,